Dios, haz una cosa. Çega me ordu. Si me ordu. Me ordu. Me kronometër. Me kronometër. Me arbitrat rregullt. Po ne vën. Fazon fillo. Çao vetë. Deri që çon ta kuqe këtu ja. Çon ta kuqe. Tiroj dat. Ne këtu çon ta kuqe. Edhe me çfarë? Nuk më kollë. Me pamje filmike. Ja bën me pamje filmike, pse? Thank you.
zëvësh. Po se më një vërë për të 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 shkjojë të si të një. Yeah.
të plume të kujtë. Dhe që një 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 një